A kena i këshill për vllahun tënd, Mustafa? Këshill, unë Andrean gjithmonë kam këshillu, ki e din, kanë jetë me mu në Belgjik, e kam su një lojë si me qenë baba, e kam folë gjithmonë që mos bëje gabime, por si djalë i ri, beson dhe shumë të kënjërgjit edhe gabon dhe disa herë, por kote fundit e kam pa që ka vazhdu me u mendu shumë dhe ka mësu shumë. Mi u po kështu afër një tjetrit, po duke një se me kombinjak. A ju thonë shpesh? Me thonë drejtën, para ca mush i kam pre flokët, se edhe unë i kam pas flokët e gjata, edhe kur dilja në rukësha, kisha i qikë problem se gjithë njerëzit për më dalonin Andrea du me bo një foto, edhe kishte ajo që i preva flokët, se plus edhe jam i fejuar, se këta zdojme dhe mu po gjeloze e fejuara. Kështu që kisha dhe diçka ardhisa. Po? Për gocat atje që po ju them që mos presoni shumë se jam i fejuar, kështu që mbyllen një mendjen të kush. Jam i nxonë që ta dinj. Okej, faleminderit për këtë sqarim që e bone, Mustafa. Faleminderit. Atar, Andrea, po? E merë vlaun edhe shkojmë bashkë në barë për me përshëndet. Adisa e herë të falendroj shumë pa fund ti dhe vërtet jam shumë i lumë të kërë thëmë shumë, nuk e di. Sa së përmë përshëndë zemëra, jam shumë i lumë të të falendroj shumë pa fund dhe falendroj dhe vlajnë tim që ka arë nga Belgjika special për mu që jam vërtet shumë i lumë të. Ajde, Andrea, shkojmë bashkë në barë. Ok, në barë. Oh, bro. That's far. Cause this. Oh, God! Oh, fuck. Yeah, fuck. Oh, God. Good. Yeah. Oh, God. See Good, yeah. See you on Disa, të kam pritë të ditë. Ja. Sa va, ku e ku e jo? Shpasa që të marrë që i qikë... Kazi! Energi pozitive të në. Falendroj shumë pa fund. Andrea, të lutem, na prezento pak. Ku është kamra këtu? Ajde, të cilja dush, nuk e di. Ajde, ashtë. Herë Kazi, onë shkëzheri im që me këtë kam vazhdu videot nga filimi deri tani edhe falë ti jam këtu ku jam sot edhe e falendroj shumë pa fund. Pra kjo është bashkëpuntori jëtë, a? Që ti bëjnë kleda ato video. Me në zhiri. Bashkëpuntori gjithë me këtë kam vazhduar që në filimi deri sa unë kam ikë edhe dhe më thonë falë ti jam këtu ku jam që kena avujtë shumë bashkë, kena bo shumë sene që sot jam të ku jam edhe falet dhe vlajt tim dhe me thonë se di o një falenderoj dyve që keni pranu